tani tek supa, tek receta e fundit. Sillim produktet, ndoshta për i kalojmë pak më tutje të gjitha produktet zonjave se çfarë përmban supa, e cila do të përgatitet aq e shëndetshme me lëngun e kockave. Se besoj se ka në një familie që se ka përdoru në njëherë lëngun e kockave, dashur pa dashur në situata kur jemi me një imunitet më të dobësuar, apo kemi kaluar një viroz, një covid, një sëmundje tjetër, dhe jemi drejtuar kockave për të marrë atë kolagjenin, për në rrit imunitetin, marrim goxha e goxha vlera ushqimore. Kocka, por si përgatitet lëngu i kockave? Si ke përgatitur kocka shkelbana? Dhe mua syri më ngel të lulleshtrydhja, nuk e bipse. Por ja të përmë të në kjo. A kemi thënë, që vazhdimisht temi ato çfarë ne kemi brënda nesh? Nuk pas ke fare nevoj për kolagjen. Ja. Jete frutat, te antioksidantët, e tjere, tjere. Pra, për recetën, recetën e kësaj supe që është vërtet të ndalon gripin, sidomos në këto kohra që kemi qenë me këtë virus të vështirë, jo vetëm unë, po besoj se të gjithë e kemi aplikuar supën e kockave, për kolagjenin, për një farë, për problemin e kockave që ne kemi vetë, është shumë mirë. Çfarë na duhet? Dora të shkoj të soja të shkoj doja. Soja është kjo çeshke? Soja. Wow. Pra, çfarë na duhet? Ne na duhet qepa, karota, selino, limon, orizi normalisht që na duhet. Pra, me që unë kisha një recetë në sylt jashtit, vendosa që... Bajte pak orizë. Bajte pak orizë. Krip, piper, normalisht. Unë, shtese imja është farë, kisha disa bim soje, gjë që nuk është e domosdoshme ju t'i vendosni, thjesht unë i kisha dhe do t'i vendos. Ku i gjetë në i kishe në kuptim shiten? Shiten, po po, ka në shitje. Konservuara, të freskta? Janë të freskta, janë të freskta. E kuptoj. Pak fare bërë mirë. Jo gjithkush mund t'i vendosi. Shumë shumë mund të vendosni baf, mund të vendosni qiqra, mund të vendosni koçkullat, që përdor shumë shumë skapari. Pra, desha zdesha vajta nga ana e nënëstime, s'kam çfarë bëj. Pra, kockat, si fillim, kockat i marrim do t'i zjejmë, ose më sakta, më mirë është që ne t'i marrim t'i pjekim, nëse ne duam diçka... Fillimisht i pjekim, pra. I pjekim, që t'i lëshojnë atë aromën edhe lëngun e tyre të... Se të kanë shumë lëngë. Pra, të largujnë atë aromën e rëndë që ka kuzinë. I marrim dhe i zjejmë pak a pak. Në gjysorçin e parë zjejmë pak a pak. Më pas fillojnë të zihen avash me... Thjesht me ujë me kryp. Me ujë me kryp, asgjë tjetër, asgjë tjetër. Nëse nuk e kemi kohën e duhur, normalisht mund të zihen dhe me presion. Mund të zihen me tenxheret që janë... Po, do të lëmë tek një temperaturë shumë të ullët, apo jo? Në temperaturë të ullët. Nëse ne kemi presion, presion nuk ka temperaturë të ullët, sepse është me... është mbyllur hermetikisht dhe avujt bëjnë që të zihet shumë më shpejt. Pra, por procesi përfundimtar finalja juaj është gjithmonë kjo pjesë e lëngut që ka gelatinë. Që ka gelatinë. Dhe ajo gelatina, pastaj nëse duam që ta ruajmë edhe për gatime të tjera, sigurisht futet në frigorifer, forcohet, ngurtësohet, merret lug-lug në përqese të vogla dhe i vendosim në ngrirje dhe e përdorim në supra. Jo më kotje korçare. Po, është më e duhura. Po. Është më e duhura kjo që the. Dhe gjatë zjerjes, për shembull, ka avisa që përdorin dafinën, karoton, qepën, hudhrën, piperin e zi kokur dhe lën të zihej për 8 orë. 8 orë në zjarr shumë të ngadalt. E lën të zihej mirë që të dali komplet çfarë ka kocka rreth e përqark brenda. Po, me palcën e vet, me palcën e vet dhe palca është ekstrakti. Jo më kohë quhet palcë. Palcë. Gjithë baktis. Pra, i pamë edhe kockat, gjë që në momentin që ftohet, bëjmë atë tundjen e kockës që të bjerë palca. Ka dhe pastaj mënyra se si të zgjedhim kockën e durë, cilën pjesë të kockës, po, kush ka më tepër palce. Po, po. Se kjo është çështje pastaj që të bisedohet. Fylli është më i mirë. Fylli është pjesa më e mirë. Okej. Pra, që të filloj unë e të presë produktet, atë të thikën time të këndshme që unë e kam edhe. Po, që të fillojmë tani me zjerjen e... Ta vendosim pak më tutje, që... Pra, supa me lëngë kockash dhe perime, do të veçojmë perime si karota, qepa, selino, patate, nuk na duhet asë lloj renditje, asë lloj renditje nuk na duhet. Sepse janë... Karota është me fortë se qepa.
karota është me forcë qepa. Marim selin. I largojmë, mi e pëteti, kalojmë ja. Të Pra, supa më tipike që na forcon edhe na rrit imunitetin, na shijon, e përdorim në një vakt kryesor, sepse ka gjithë elementet, nutrientet që na duhen për të mbajtur trupin të ngopur, me energji, edhe me shëndet të mirë. Er pasere e përdorim këtë sup duke përdoru lëngun e kockave. Pra, bim prerjen. Dhe... Nëse doni, Po. E them vazhdimisht, unë preferoj që të supat të jetë në blender ose në rende. Të jetë kremoze. Po. I vendos kapakun, që të kemi që të zhjerje më shpejt. Zhjerje më shpejt, edhe kolagenin. E kemi përfituar shumë mirë nga zhjerja. Byreku shtot? Ka marrë pak ngjyrë, po e pa shtani, kështë e marrë pak ngjyrë byreku, kështu që shpesoj që ta vendosin dhe në fund. Më kapi regjia, po, ja, po, ishin të lara këto? Të lara, të lara janë. Duhet të dini diçka, për lule shtrydhen. Lule shtrydhja kur meret nuk lahet, në frigorifer vendoset e pa larë. Po, pas të e lajnë lësot. Në moment, pas të që ne, për para se du të përdorem, po. Normalisht, me, pas, me sot. E lajnë me sot apo me ufu. Me sot, është gjëja më e mirë. Soda është gjëja më e mirë. Pra, të tjera, në momentin edhe për zbardhjen e dhëmbëve. Po, në momentin që ne kemi vendosur, kemi vënë tapën te lavamani, bëjmë gjysmën e, po, vendosim gjysmën e lavamanit me ujë dhe vendosim sod. Po? Pra na duhen dy lug gjelle sod për të larë spinaqin dhe produktet e tjera, po? Jo për larjen e luleshtrydhës. Lule shtrydhja ka dhe si spinaqin. Një ditë kur i vendosa kështu. Prandaj them për spinaqin, prandaj them vetëm për spinaqin, po. Spinaqin për mollët për këto, kurse për lule shtrydhjen jo. Okej. Lule shtrydhja kërkon vetëm ujë. Vetëm ujë, ëh? Vetëm ujë. Prandaj zbardh dhe u bë kështu si e qullët. Dhe nëse ne e lajmë përpara lule shtrydhjen, dihet që themi pastaj me atë ngjyrën. Po. Jo gjithçka nuk është, jo gjithçka është ashtu si duket. Po. Duhet ne të ndihmojmë veten, dhe nëse nuk e di me zë bëft mirë, marrim informacione. Jo, unë nuk dua, jo vazhdo. Është mëngjes. Shpesh do ndajmë edhe kulaçin Albana. U bëm supën, do ndajmë edhe. Po, teksa unë i përgatis, bëj edhe ndajmë kulaçin ti, nuk të shqetëson. Di që leku lekut e ty e ka ndarë mendjen Albana, ti bie leku sot. Sa pjesë të ndaj unë? Fletë të ndaj? Ja se do të heq komplet gjithë produktet. Në tre do të ndash. Jo, jo, vazhdo. Në tre do të ndash. Vazhdo pak më vonë. Në thamë në katër. Sa të ndaj, se është i vogël, është ai i djeshmi që uzu me paku i tëftot, për është forcuar pak, kështu që e lam vetëm për të ndarë për lekun. Pra. Pra, shtove karotën aty, kemi dhe patatën për të ndarë. Qepën. Qepa duhet jetë e bollshme, unë do vendos vetëm gjysmën e qepës. Për sasinë e raportit. Po, vetëm gjysmën e qepës. Produkteve të tjera. Shtoj pak. Jo pak, shtoj kryp, sepse nuk i kam hedhur kockave absolutisht kryp, por lëngu i kockave sikur e ka pak krypën në vetvete, nëse e ke vënë re. Perin, lëngu i limonit që i dhe të liroj tavolinën. Prandaj dua dhe e bëj këtë gjë. Ja, i që atë që mos ta e bingarkoj. Kalojmë në këte. Po, e heqim të rrezë atë. Ndajmë këtu më mirë, po, si thua. Po, po. Vendosim qepën, kër e kemi që nuk na duhet, normalisht e vendosim në ujë. Okay. Si që kanë vendosur pataten. Bën vakum. Po, bën vakum. Po, e ti. Në gjithë. Atëhere, një sup për familjen, duke qenë se përdorëm gjithsesi në lëngu të kockave, ju mund të tregoj pak më një koqire për të zgjedhur 1 kg kocka të mira për të zgjerë me ato kushtet që përmendëm.
avash-avash. Pra njërë në javë duhet, njërë në javë duhet. Një pas, gjithë atë masën gelatinoze, e lëm të freskohet, e lëm në frigorifer dhe e marim me lugë, duke vendosur, jo vetëm në formën e akullit, por edhe në qeska të vogla të cilat i përdorim në çdo lloj supe, gjelle. Pra, kemi përgatitur, do të bëjmë supën, s'kemi lëng me çfarë ta shtojmë shijen, hedhim pak nga kjo gelatina që kemi kursyer në frigorifer. Bëjmë një përmbledhje të produkteve të supës së sotme, supë me lëng kockash dhe me perime, një supë shumë e shëndetshme. Pra, një qep, një patate, një karot, një dek selino, 80 gram oriz, 1 litër lëng kockash, lëng limoni, majdanoz, kripë, piper të zi. Kjo është lista me produktet. Supë me lëng kockash të cilën padyshim do ta keni edhe në YouTube-in zyrtar Rezedielli. I odhëm të gjithë produktet në tenxhere për të vijuar me zjerjen, me procesin e tyre. Shumë pak minuta i duhet për të zjerën me atë madhësi që i preu Albana, këtu, me një kapak, në fund fare, shtojmë lëngun e limonit, majdanozin, për të përmirësuar shijen. Do shtoj orizin. Normalisht, është... Pra, orizin, do ta kapi me lukë, që... Da dy pjesë. Kulaçi ndahet me dorë, se mora fare thike, po e ndaj kështu. Atëre, unë dhe ti. Dhe tani nuk kemi asnjë, jo, s'kemi para. Unë dhe ti apo unë dhe Rezia. E ndajmë në dy pjesë, po jemi shumë, po e ndajmë në 3-4 pjesë dhe pastaj secili zgjedh pjesën e vet, që të mos jem unë ajo që do të përcaktoj fituesin. S'po e ndaj kam dot. Ndihmoj dhe pak me thik dhe Akoma. E di çfarë po më ndodh? Është një lojë fëmijësh kur kemi qenë në kopës, edhe në klasën fillore, ishin katër veta dhe ishin tre karike. E të gjithë lëvizin rreth karikës. Edhe unë lëviz. Jemi në katër pjesë. Jemi në katër pjesë. Ti, unë, Rezedielli. Po. Dhe zgjedhim një nga çunat apo zgjedhim regjizorin? Po pse mos zgjedhim kameramanin, djalin që më bën ato fotot aq të bukura? Çfarë them unë regjia? Atëherë jemi në katër pjesë, ëh? Kështu ndahet? E kujt është? Çfarë thotë regjisori? E mbajmë atë. Një panoramim supe sot. Jemi në katër pjesë. Pra, nuk do ta lëm fare pa pjesë Rezën. Sigurisht që Rezia është e para. Emisioni ynë që na përfshin të gjithëve, ëh? Këdo që nuk përmendëm emrin, na përfshin komplet emisioni, stafi ynë. Deri te montazhi, kush djali, kush radhë me radhë. Tani vazhdo te supa, do të them me kujt është kjo. Bëj çikile, bëj. Fare. Plasa duke pa. Jo, nuk ke çat shikosh, sepse janë të gjitha të prera në mënyrë të çrregullt, jo simetrike, pa thik. Ky është kulaçi në katër pjesë. Tani nuk e di si ndahet, se ne kështu e bëjmë. Mbyll dikush syt dhe vendosim e kujt është kjo copa. Hajde, se mbyll syt regjizorit, s'ka nevojë. E kujt është kjo copa? E imja. E jotja. Ta gëzosh. Shalla të bie. Po kjo e kujt është? Ajo është Enos. Enos. Eno, ja ku e ke pjesën tënde. Po kjo Albana, kujt është? E jotja. Kjo e imja. Kjo i mbetet Rezës tani. Pa tjetër. Gërmonit. Jo, s'ka shansë më bjerë për sëri. Më ra për vitin e ri. Në shtëpi, se këtu... Ha, Albana, mua jo njerë. S'kam gjë në vijë. E deklaroj kulaqin tim pa lek. Nuk pas kam gjë në vijë. Po i ra për sëri Enos, Eno nuk e di, do më thënë, se i ra dhe për vitin e ri. A mund t'a shof me lejën tënde? Po, pa tjetër. Ja, po e shofim dhe të Enos. Fare, jo, nuk e gjë, nuk e gjë. Albana, u mërzite? Jo, nuk e, mos e nga trova me... Jo, nuk kemi nga truar gjë, jemi të filmuar. Kjo është e fundit që imbetet Rezes dhe shpresoj shala të jetë këtu tani se edhe fitore do të jetë për Rezes. Mos nga ke bërë në një kulaq fshet të Albana. Ah. Po më... Jo. Jo, i bëjë copat vogla, sepse... I bëjmë për shesh. Ua, mua më gara! Ja, po ti
ti nuk e pe apo çfarë tani? Jo, unë e hapa në Ira Albanës, gëzuar me shumë fat. Tec të mbar. Pra, ja. Unë sa e ke kërkuar? Që fatin po. Sa e ke kërkuar? Albanës i bie leku i sultanit Vrutit Kulaçit. Shumë mirë. Hajme, e pesi zura dje me sa... E ke zë me gjithë dashuri. Me dashuri. Mere këtë se mos marrë nga fati jot. Supa të mbeti pa serviru. Supë ljashin e kemi. Byreku ndo të siel. Supën e ke dënin. Jemi në fund fare. Për ta përmbyllur emisionin ton. Ja, për t'jemi byrekun. Tu vendos soja. Këtu vendos majdanozin. Gabri të kam shumë gjanë. Dhe kalojmë tani në një panoramim të vogël për supën. Të lumë shinduar. Ne do të shjemi pas pak, kështu që na prisni, ne shjemi nesër bashkë, apo jo? Pa tjetër, një të nashëm dhe nga. Një të nashëm dhe nga. Me të tjera receta, shjemi pas pak bashkë.